Dhe jemi tashmë në studio me zonjën Afrodite Halilaj, animaliste, aktiviste për mbrojtjen e kafshëve. Mirë se vini zonjë Halilaj. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve dhe në një lidhje me Skype do të jemi me zonjën Jonida Çubani, animaliste. Jonida, përshëndetje. Mirë se vjen. Do doja që ta nisnim bisedën me zonjën Halilaj që kemi në studio për të marrë një përshtypje edhe nga inserti që sapo ndoqëm që na i rifreskoi pamjet, por besoj i keni parë dhe jeni ndjeni të videos edhe të rastit të gruas 51 vjeçare. Çfarë shkaktoi tek ju kjo? Tronditje, është shumë tronditje videoja. Në fakt në momentin e parë që kam parë videon, jam tronditur jashtë maset. U komunikova me vajzën time të madhe. Dhe më tha të lutem a mos më trego. Ngila e shokuar. Dhe më thënë, mënyra e rafjes të ati qënit, ngila e shokuar. E para, mënyra e rafjes dhe e dyta, nga një person që të pakten, unë si person e di që ajo ka hargjuar lek për kafshët. O si e shpjegoni? Nga kjo në trondita më shumë. Sepse me sa dim për gruan 51 vjeçare, i merte, pra i strahonte, po themi, kafsh të ndryshme, pra qenë maca, po që i gjente në rrugë, i strahonte në shtëpinë e saj, dhe tani del një anë tjetër me daljes që i dhunon. Nuk qëndrojnë të dyja bashk. Këto klyshët kjo, në fakt, i ka marë në barkun e nënës, pra, gjeti nënën e tyre, po? Në rrugë, ishte, nëna ishte barse, e mori në shtëpi. Nëna nuk ja doli, vdisë, ne vi themi vdisë, nuk themi po, qërë. Tjetër. Dhe klyshët, i riti kjo, kishte 4 klysh. Njërë në adoptoj, nuk e di se kush janë, mori kishte edhe këta 3. Se qëni 4 të gjendë më mrapa. Pra flasin për këta që ka momentalisht edhe që janë në video. Po, kjo i ka rritur me bibron këta qënush. Dhe prandaj unë kam rritë pak e shokuar. Ka hargjuar lek pa fund për kafshët. Po si e shpjegoni pra, të fakt? Unë, tash unë nuk jam mjeke, po unë do them që ajo do ketë probleme me veten e saj, mund të ketë një problem mendor, probleme me shëndetje mendor, thoni që e ka bërë këtë veprim të pa justifikuar. Sepse nuk ka mundësi që të nxirësh lek nga xhepi. Dhe që ti mbrosh, se ne imbrojmë pa fund, ne imbrojmë nga shteti në radhë parë. Po. Kjo tjetë e sigur, që të nxirësh lek pa fund, të arxosh kaj shumë lek. Dhe në fund, të dalin kjo video e të mershme për mua, them që ka probleme me shumë. Ishë në fakt, pamjet ishë në goqa të rënda dhe të doja të përse marim edhe një përshtypje nga zonja Çubani, po. E cila her pasere del publikisht për qëndrimet e saj dhe në gjithëmërin që ka ndaj kafshëve, Jonida, por unë doja të preknim një plan pak më personal, sepse ju e njihni personalisht zonjen. Të them të drejtën me Gerën, po, kam pasur edhe komunikim personal, e kam takuar disa herë dhe di faktikisht që ajo ka kontribuar dhe vazhdon të kontribuoj në mbarvajtjen, në mbrojtjen dhe strahimin e kafshëve. Ky është një rast, është një krizë nervore dhe nuk disha këtu të marë rolin e psikologes, por ajo duke qartë që është një atak, një kriz nervore, një patologi nervore, dhe nuk mund të asfikoj të ndryshe. Shiko, është ndryshe kur ju shqen kafshët jashtë dhe je në teren, dhe është ndryshe kur jeton me ata 24 orë. Gjumi nuk është tamam, dhe më thënë mund të bësh 2-3 orë, do të zgjoj, sepse hypin si për krevatit, dhe më thënë gjumi jot është i prerë në gjysë, dhe më thënë, plus që gjatë ditës ka nevoj për një, duhet jesh aktive. Më thënë, nuk është kolaj të mbash kafshët në shpi 24 orë, dhe Afrodita e di këtë, sepse ajo është pjesë e këti grupi. Por, nuk mund të asfikoj ndryshe, nuk mund të bënd të dotë, por është një loj presion i math mbi ne kafshdashët, sepse duam të mbrojmë dhe duam të strehojmë sa më shumë, dhe vjen një moment që ndodhemi para ti fakti të vështirë që vërtet që nuk mund të jemi dot zoti. Po kjo nuk është një justifikim, zonja Çubani, pra duke patur parasysh që të mbash kafsh shtëpiake, sigurisht që ka shumë munde dhe sakrifice dhe gjumi që ju that, presioni është shumë i madhë, por veprimi shkon për te kësaj, ishte një goditje çnjerëzore që u bë në mënyrë të vazhdueshme, me këmbgulje, nuk ishte vetëm një moment që mund të themi ishte një qast,
nervor apo për dion. Pra, nuk ishte një shput. Nuk ishte vetëm një, pra, nuk ishte vetëm një, ishin disa syresh. Dgjo, si akt është vërtet barbar, dhe nuk e mbroj, dhe jam koshiente, dhe më thënë që unë faktikisht pash vetëm atë, e pash një foto, dhe këmbën e ngritur mbi qenin, por nuk mund ato të më thënë të shikoj. Pra nuk e keni parë video, nuk keni patur zemër, guxim të shikni. Të kontaktosh gjatë këtyre ditve me mikeshën tënde, me Gerën, ke arritur të vjesh në komunikime të? Do shta për të mësuar edhe se si është ajo shpirtërisht dhe më të rendisht? Në faktë që ajo tishte pranish me këtu dhe të arrinte dhe më thënë të mbronte dhe tjep të variantin e saj, të kësaj, you know, të gjedije do thoja, por nuk arrita do, dhe më thënë, nuk shasin dhe gjithë. Edhe gazetarët ta në fakt kanë tentuar të komunikojnë me të, po ka qënë e pa mundur, kështu që dhe ju nuk dini se qëfar është bërë me të. Qëfar informacioni keni, kam përshtypjen nga hetimet e deri tanishme, policia ka mundur që të kontaktoj me të dhe është lën në gjendje të lirë, pra hetim në gjendje të lirë, apo? Papa e kanë shoqëruar. E kanë shoqëruar. Papa e kanë shoqëruar dje, po? Dhe është lën në hetim në gjendje të lirë. E qartë. Po me qenushët qëfar ndodhë? Qenushët e vegje, se kanë qënë klysha gjashtë mish, i ka marë organizata arsa, në stadion, për sipër, dhe dy të tjerë të mdhej i ka marë bashkia, ku kam pas komunikim me drejtoreshën e AMK-s, kam kërkuar që ti marë unë ata qenushët në mbështetjen time. Po. Ti adoptoni në distancë, ndoshta, këtë do një të? Jo në distancë, ti adoptoj unë. Ti adoptoni, qarë, qarë. Se bërë që një parë që adoptoj. Do t'i marë, do më të në përgjësin time. Që në do t'i marë përgjësin time, për mu më një nke se Gera, organizata Bravo i qofë që i mori tani, Gera nuk është s'ka kërkuar ndim. Gera ka kërkuar ndim. Qëfar ndime, qëfar keni presush ka kërkuar ndim? Për adoptim dhe asi nga, nuk duhet, s'kam pun me kaushtasit, por të pak të në organizata në moment që i ka pa posimet dhe qënd janë të Gerës, duke e ditur se nuk është rasti par, Gera ka pasur her pasere kriza nervore, pra thash është njëri shumë i mirë, jepi ashtë mase kontribut për kafshet, nuk do me ditë se sa lek bon vetë me shpëtu, me shëru, ishe dash mjë dhe ndim. Gera ka pasur ndim vetëm prej me, i ka marrë dy qenush, që akoma sot janë në kujdesin tim. S'kisha mundësi më tepër, këtë i mirat e tjë. Po si funksionon, zonja Liraj, pra kur dikur që është i pa mundur, po ka këtë dëshiren për të mbajtur kafshët shtëpiake, si ndodhë me ta, si në këtë rastë, sepse shikon në qëfar situatë e jemi? Po, tashin, nëse dikur është i pa mundur që ti marin kafshët, ti strehoj në shpi, ose si që ka mundësi në vetë, a në strehime pages që i kemi, duhet të lije në rukë, se s'ka ku i qonë. Neve i marim nga rruga për ti mbrojtur nga shteti. Nëse qënë do të rinë rrugë, do të meret nga shteti dhe nuk e dim fatin e tyre më gjatë. Kjo ka qenë një rasti përsëritur, a keni indicje, keni informacion nëse më parë edhe gruaja 51 vjeçare ka bërë të njëjtën gjë, ka informacion nga fëqinjët, ndoshta nga të afërm, nga kalimtarë? Fëqinjët e kanë bërë këtë ankesë. Pra ata kanë raportuar? Ata kanë një vit e gjysë që i kanë ngritur këtë probleme. A, oke. Unë kam komunikuar disa erë me Gerën, sepse kisha ankesa dhe nga bashkia për qëndë që shkoni në Tajvan. Disa erë shkoja, i merja, ja qoja deri ke zona, i thosha të lutem, majmë rënë, kja ankesë nga banorët. Po Gera kishte momente që ishte njëri shumë i mirë, kishte momente që flisim atë fjallorin e vetë pra kundra komshive. Nuk është bërë me qëdim, për këtë me qëdim unë i them këtyre që i kam bërë si në lushnje, si ajo që odhe atë që nushin nga kati gjashtë. Po, kemi të gjuar jo pak raste, drejt. Për Gerën, në them, ka qërë një moment krizit që ka kryer atak dhe primi. Sepse Gera i donë pa fund, ka mace pa fund në shpi, ka dhe qënë, dhe tash i merë qënë 20 kile në kra, nuk prej që ta majnë taksi, për e qënë vetë i veterineri. Unë prandaj kam e të shokuar dhe me thënë, mënyra e rafjes e qënë që kështë bërë Gera. Jonida, duke që është një rrath shumë delikat, për qëfar në thret kjo situatë? Qëfar këmban alarmi në gre raste? Exakt, atë do thoja, kjo është një këmban alarmi. Faktikisht, jo vetëm për ne kafshëtarësit, apo për rastin
për rastin, për këtë case, për këtë rast, por dhe për të gjitha ta që kanë komentuar në mënyrë brutale, në mënyrë shumë dashakese, nda një njeriu të cilit kam përshtypjen që duket qartë për çdo njeri që është, ajo një është një kriz nervore, dhe një patologjie mendore është e vështirë që t'i vësh emër. Dhe këtu faktikisht është një alarm i madh si për ne si shoqëri. Mundohemi, do më thënë, është një mënyrë tifozërie që bëjmë. Për momentin, do më thënë, e kryojmë atë, e qojmë gjëndjen, do më thënë, dërë në të pikë, sa ajo të marri këto për masa ka që të mdhaja, duke më shkuar dhe folur njerë me këtë person, kush është problemi, si mund të ndimoj, ne nuk themi si mund të ndimoj, ne zgjasim, do më thënë, puntojmë gishtat, shi qa bëri. Ajo që bëri ajo në kushton që gjive si kafshdashës, është modeli dhe pamja më e keqe për një kafshdashës të arrijë në këto nivele. Por jo vetëm ne, po të gjitha ata që komentuar tregojnë një çmenduri sociale, një çmenduri si për ne si shoqëri. Por çfarë keni parasysh? Kam parasysh mallkimet nga më të ndryshme dhe pa, drejtuar 51 vjeçares. Po thoni apo? Me një fjalor duke menduar domethënë që krimi mund justifikohet me krim. Asnjëherë nuk e bën dot këtë. Po. A mundemi me dashuri ta kthejmë këtë njeri, mos e humbin? Po ndërkohë ajo që un jam kurioz të di sepse ju e përmendët disa herë krizën nervore, ju nuk e justifikoni, sepse njerëzit që mund të kenë shqetësime të tilla të shëndetit mendor, marrin në qafë këto qenie, flasin për këto qenush, por nga ana tjetër edhe njerëz, kështu që duhet të jemi pak të kujdesshëm te kjo pjesë që të mos e justifikojmë, pra pavarësisht problemeve që mund të ketë patur, zonja mund t'i drejtojë mjekëve për të kuruar, s'duhet ta justifikojmë këtë që prej krizës nervore që kishte, justifikojmë shelma. Mund të janë edhe këto të poshtë, gjithatë sakrificë që ka bërë gjatë viteve dhe ka bërë ndim. Po. Por kishte vite ndërkohë që keq trajtonte kafshët dhe këtë e dëshmojnë fqinjët apo njerëz të cilët e kanë njohur dhe që e kanë raportuar këtë ngjarje prej një viti e ca, kanë parë të njëjtën sken dhe sa miqë u bë publike të paktën që të reagojë pak vonë, po më mirë vonë se kurr. Nuk jam në dieni për këtë. Nuk besoj se ka ardhur nga hiçi, është me pak fjalë ideja që duam të themi. Ndërkohë, ajo çfarë doja të dija nga të dyja zonjat, çfarë parashikon ligji në të tilla raste? Ligji, nëse do zbatohet ligji, po tek ne nuk zbatohet ligji, sepse në bazë të ligjit, ata duhet të arrestoni dje, nuk duhet ta lënin të lirë, dhe duhet të bëhesh të dënohet deri në 6 muaj burg e kemi. Pra nga gjop deri në 6 muaj burg. Por të bëhet shembull. Por unë s'jam për këtë, për gerën. Po, qartë. Nuk dua që të bëhet shembull gera. Por se funksionon në rastet të ngjashme, po themi. Në rastet e ngjashme, në rastin e gerës, po pra. Shohim një problematik tjetër. Po, me ja, dëgjoj për ditën. Të kuptoj shumë mirë. Këtu duhet të dal tek jo. Po. Të shumë, duhet ta kishte bërë shteti më përpara ke disa persona që i kanë dhunuar vrarë e shkatura gjithçka. Në rastin e gerës, unë të thosha që me anë të një mjeku edhe me anë të një psikologu, gera i erë duhet të vizitosh, të konsultosh dhe duhet të iqesh e drejta për të mbajtur kafshën. Për të mbajtur kafshën. Edhe për shëndetin e saj, e mira është që të ishte pikërisht, asgjë më tepër. Vizituar dhe kontrolluar më herët. Me këtë rast dua t'i bëj thirrje edhe shumë kafshdarësve, ndër ato jam edhe unë vetë. Që mbaj pa fund në shtëpi, por nëse nuk e keni mundësin t'i mani, të meni jashtë kapacitetit të duhur, mos e stresoni vetën se kaloni në këto pjesë, do me thënë që arini diri sa qënin edhe non, vetën e shkataron edhe Kam dhe një pyetje të fundit për zonjën Çobani për pare se ta përcjelli, me qënë se po flasim për legjislacionin, a mendoni se duhet jetë pak me jashtë për thamë nga gjopa dhe në 6 muaj, nuk e di 6 muaj ndosha shpër ata që i vrasin kafshët në base, me qënë se është për vrasjet. A duhet jetë pak me jashtë për edhe në të tila rastet, mos kalojt vetë me një gjopa, po këtë dihun, si e gjukoni?
Në fakt është shumë i butë, për mendimin tim, ligji këtu është shumë i butë. Okay. Dhe nuk duhet jetë i tillë sepse ka shumë vend për abuzim. Ka shumë njerëz që abuzojnë me këtë ligj. Ka vakum në legjislaturë, por edhe në zbatimin e implementimin e ligjeve. Duhet në Amerikë për shembull është gati 10 vjet burg kur ti jep fund jetës një kafshëve. Dhe e dyta është, nuk e di, do më thonë, këta njerëz që dhonojnë kafshët, nuk e di se si e gjejnë atë forcën apo të drejtën për t'i dhënë fund një qenie që ka po aq të drejtë sa dhe unë vetë si njeri. Ku e gjejmë ne si njerëz të jemi superior dhe të ndjehemi superior dhe pronar Zot të një qenie tjetër që është pjesë e një zinxhiri të rëndësishëm biodiversitetit, që çdo hallk e tij është kaq e rëndësishme sa dhe vetë njeriu. Patjetër që ligji, këto janë tamam këmbana alarmi, jo vetëm për ligjin, për ne si shoqëri, për shkollën, për edukimin e fëmijëve. Edhe në fakt edhe feja duhet ka një punë të dhaktarshme këtu. Bëhet fjalë për qenie të Zotit, pikërisht për atë që feja trumpeton nga mëngjesi deri në darkë. Dashuria është Zot. Nuk është Zoti i dashuri, por dashuria është Zoti. Nëse ti ke dashuri brenda, e ke Zotin. Dhe kjo është vetëm mënyrë që mundemi dot të jetojmë në harmoni me këtë planet që është i gjallë. Ne nuk kuptojmë që ky planet është i gjallë. Nuk jemi këtu për ta zhvatur, për ta shkatruar apo për të shkatruar dhe qenjet e këtij planeti. Jemi këtu të jemi partner në këtë planet. Jemi për të qenë partner me këto kafshë dhe të respektojmë në atë nivel siç respektojmë fëmijët tan. Nuk janë më ndryshe se fëmijët tan. Po. Nuk mund të jenë dot më ndryshe, kanë dhimbje, kanë ashtu si dhe fëmijët tan. E drejtë. Gjenida, faleminderit që ishe sot me ne dhe faleminderit edhe për mesazhet që përcova. Të përshëndesim. Zonja Halila, ndërkohë, e përmendët edhe ju që ky nuk është rasti vetëm, nuk është rasti izoluar, rastet e tjera janë bërë publike. Është ky një fenomen kaq shqetësues, dhuna ndaj kafshëve, pandjeshmëria që një pjesë e njerëzve shfaqen ndaj tyre. Çfarë nuk shkon në këtë realitet? Në këtë realitet nuk shkon sepse ligji është shumë i butë, edhe ai pak që është nuk zbatohet fare. Duhet, ligji duhet më i fortë, me një kone kemi shambull Turku, ne ka 10 vjetë burg, dhunimin, jo ma vrasjen, dhunimin e kafshës. Dhe Turku vetë, si vënd, në mes të Stambolit, i shef qënd pa fun, jo një herë, po me disa e që kam shko dhe vetë, edhe njërës të mi, qënd rinë në punën e vetë, në gjithë qytetarët arin, një ushqin, i lënë ushqim, nuk i prejkë pra. Pa. Duhet japin shambullin shteti i pare. Në një moment që shteti nuk jep shambullin e vetë, me kafshët, individi është përfitus, do me thënë, nga kjo abuzim që është tek shteti. Por rastet të tila rastisni, pra ndeshni çdo ditë, sepse kjo u bë publike, po sa të tjera ne nuk i shohim. Nuk i dim. Dhe nuk i dim. Ju, duke qenë aktiviste e mbrojtjes kafshëve, besoj në veshin tuaj, në rrjetet tuaja sociale, vinë raste, ndoshta dëgjoni. Shiko, nuk po them këto që janë bërë publike, dihet, por raste për dhunim kafshësh, më kanë ardhur dhe mua direkt si aktiviste. Edhe kam shku vetë, pa ndihmën e policisë së shtetit, edhe kam komunikuar me personat, edhe kam arritur t'ia marrë qenushën, pra e kam parë që nuk është në gjendje të mirë psikologjike, se ka edhe që s'janë në gjendje të mirë, jo. Po. Kam arritur t'i marrë, por që raste ka pa fun. Raste e shfaqën kafshët këtë problematikë? Ose, qëni duke isë në punën e vetë, po. Qohet a se për macet, edhe macet nuk diskutoj, po marim qënd, me kina ndodhi me qënd. Po. Një, edhe plak mund tjetë, edhe një djaleri e gjuan me shqelëm. E qartë. Unë kam gjetur qënd ke liqeni, të gjuajtër me majën e thikës, qënin pra ka shumë raste të tila që pa, sa mirë që bëhen këto publike, në kuptimin sa mirë që të ketë më shumë ndërgjegjësi. Tek ne lë për të dëshiruar kultura. Dhe dashuria ndaj kafshës. Unë do doja edhe një ngacmim të fundit, sepse folëm pikërisht për gjithë rastin, por për qenushët. Ju thatë që gruaja 51 vjeçare i ka marrë që të vegjël, para që klysh. Ndërkohë çfarë në barkun e nënës, çfarë ndodh me këtë klysh? Sa të vështirë kanë rikuperimin dhe sa gjurmë lë në rritjen e tyre. Ndëgja,
ndofta Zoti i ka krijuar që nushi, domethënë, lind në barkun, lind nga barku i nënës, edhe adoptohen, pra shpërndahen. Po. Dhe do të ketë një vështirësi për një muaj, dhe që nushi do të mësohet me jetën ku do shkojë, se në atë familje që ti adopton, ku merë dashuri pa fund, që nushi mësohet. Nuk ose nuk mësohet. Po. E kanë të vështirë për i herë, se unë, jo, dje konkretisht, me qënë se janë marrë dy qënushët nga bashkia në atë zonën e Gerës, pra që do të meresh edhe një qëni treti, unë e kam hequr direkt qëni dje, kam qënë Berat. Dhe qëni ka 24 orë që kam quar unë, qëni as hanë as pinë. Pra, pra se u largua nga teritori, u largua nga pronarja që u shqente, pra, dhe i është me ndjenja me shpirt edhe i buan. Dhe ne prandaj kena kërku shtetit, me këtë rast për e prek pak, shteti ka hapur një streg, okay, për mbledhjen e qenush venda cak, por jam shumë dakord, ne aty kena bërë një bisedë dikur dhe thamë që qenush të rinjë që vinë, ti qojmë atje, ti se lizojmë dhe të luftojmë për adoptim. Qartë. Qënta autoktor mos i lëvizin. E kuptoj. Po ndërkohë kemi patur edhe një hulumtim që po bënim në rrjetet sociale të 51 vjeçares, të gruas 51 vjeçare dhe shohim ka patur postime edhe pas ngjarjes, gruaja postonte her pas here, orë pas ore postime, ndërsa kjo që na bëri përshtypje është kjo që shohim në ekran, djendrova ambulesa, çarçafët e tani që ushtriva pak vinte erë 12 cop nga ta marrvesh. Kush e ka bërë? Pra, është një lloj mesazhi edhe pa kuptim, por edhe do të lë gjithë ditën pa kokra dhe pa ujë thotë, e kush të marrë ti pari do ta marrë, do t'ia zhys fytyrën tek. Duket si një lloj hakmarrje ndaj ndaj qenushve që kanë në shtëpi dhe kjo ka qenë e paralajmëruar, pra duket se sjellja e saj komunikimet. Po po, është po, është 11 gusht, pra 11 gusht, po, 11 gusht para 2-3 muajve, pra prandaj them që është e paralajmëruar. Po pra, nëse e ka bërë këtë, unë sinqerisht nuk e kam parë, thashë unë nuk e se ishi shumë rritje sociale. Po, dhe ka qenë publike, kështu që ka pasur mundësi ta shohë kush do. Bashkia e din, se më njef shumë, më njef gjithë Tiranë, jam gjithë ditën aktive dhe nuk kam arritur ta lexoj. Atëherë, nëse kjo pas ka bërë këto, i bjen që kjo e ka bërë me qëllim, se s'ka është e paralajmëruar, është e paralajmëruar dhe nuk dim arsyen e vërtet, por uroj shumë që ngjarje të tilla ndodhin sa më pak edhe dhe më pas gruaja 51 vjeçare të ketë kujdes edhe shëndetin e saj. Duhet të shkojë të kujdeset. Po, duhet të nisë edhe me shëndetin e saj. Jo, unë do të isha se më thanë që ka dhe macet në shtëpi. Macet janë në shtëpi? Po. O, me qenë se pra janë strehuar vetëm qenë, po thoni? Pra macet që janë më të shumë në numër. Sa macet mbante zonja? Si më ai stalizova që ishte 6 ose 7, po. Që janë në shtëpi. Po pra se unë nuk po. Patjetër që kërkojnë shumë durim, shumë administrim të mirë. Që ky moment le të shërbejë. Kërkojnë shërbim. Në një pallat kërkojnë shërbim. Unë jam vetëm në pallat. Unë kam marrë qenush, po i kam marrë se me probleme të sëmur i gjerë, por kam marrë aj sa më banë kapacitetin trunit. A mund të disë sa është numri i kafshëve që ju kujdesen në shtëpin tuaj? Në shtëpin time, unë kam arritur deri në 6. Deri në 6, me gjitha të 7 macet janë ende në shtëpin e zonjës. Kjo duhet që të gruas 51 vjeçare, pra që është protagoniste në video, dhe kjo duhet në nënvizuar që të... Ska marritur, unë asë në kriz nervore, asë gjë, e kam të ratuar, asë kam të leur. Po macet e pas trehuara në këtë moment që janë më shirt fatit në shtëpi, sepse... Në shtëpi të saj janë. Në shtëpinë e saj. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit. Edhe për gjithë bisedën dhe mesazhet që përcollët. Faleminderit. Tani do të ndalemi me hapësirë të shkurtër publicitare dhe më pas do të kthehemi me disa personazhe shumë interesante.